Veliera është një ndërhyrje që do të transformojë jo vetëm një zonë, por imazhin e një qyteti të tërë. Kështu deklaronte në qershorin e vitit 2018 kryeministri I vendit Edi Rama në prezantimin e projekteve të reja për qarkun e Durrësit. Veliera nisi në nëntor të 2016-s, që nga momenti që projekti u bë publik, gjalli zemërimin e shoqërisë civile dhe specialistëve të fushës. Jo vetëm protesta nga aktivistët, por çështja përfundoi edhe në gjykatë. Muajt e fundit punimet kanë vijuar me ritme të ngadalta, ndërsa mungon një afat përfundimtar për përmbylljen e tyre. Ndërkohë që projekti vazhdon të zbatohet në terren, të bie në sy mungesa e tabelës informuese që është një detyrim ligjor, duke bërë që taksa paguesit të mos kenë informacionin bazë dhe të domosdoshëm. Adrianetu, interesuar pranë Bashkisë së Durrësit mbi zgjatjen e punimeve, por autoriteti vendor nuk e kishte këtë informacion, megjithëse projekti pritet të përfundojë në muajin tetor. Projekti përfaqëson një strukturë betoni që ngrihet mbi një shesh publik me vlerë 6 milion euro, pa llogaritur shtesën e kontratës prej 850 milion lekësh të vjetër, që u miratua në kohën kur vendi ishte në izolim të plot, si pasojë masave shtrënguese nga COVID-19, me qëllim që të mundësojë vijimësia e punimeve. Mungesa e informacionit hapasapi jo vetëm mbi projektin e zbatim, ngrehi e dyshimi dhe lëvend për amendësime nga taksapaguesit që shohin se si shpërdorohen fondet publike pa transparencë dhe pa llogaridhënie.